Policia rrugore e Durrësit mësohet se ka shtuar masat për parandalimin e aksidenteve rrugore, evidentimin dhe ndërshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkeli rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë një jave, si rezultati shtimit të kontrolleve dhe fal bashkëpunimit me qytetarët, të cilët kanë denoncuar në numrin 111 dhe në komisariatin digital, shkeljet e konstatuara nga shërbimet e policisë rrugore, mësohet se janë arrestuar 5 drejtues mjetesh, 4 për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të paregullt dhe 1 për veprën penale shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu, mësohet se janë pezulluar 17 leje drejtimi, nga të cilat 5 për drejtim automjeti nën efektin e alkoolit dhe 12 raste për drejtim automjeti me shpejtësi te normave të lejuara. Shërbimet e policisë rrugore mësohet se kanë vendosur 1.446 masa administrative për shkelje, si 292 për parakalime të gabuar, 63 për përdorim të aparatit celular, 131 masa për mos përdorim të ripit të sigurimit, 11 masa për shpejtësi mbi normat e lejuara, 5 për përdorim të pijeve alkolike, 279 për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 10 masa për mungesë të siguracionit, 15 masa administrative për mos vendosje të kaskës mbrojtse, 640 masa administrative për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor.